Përshëndetje të nderuar shikues, jeni me edicionin e lajmeve të orës 11 në Radio Televizionin Publik të Kosovës. Shefi i zyrës së Bashkimit Evropian në Kosovë, Ivo Orav, në takimin e fundit me gazetar në përmbyllje të mandatit të tij, ka theksuar se Bashkimi Evropian nuk mund t'i tregojë Kosovës se kë do të zgjedhë president. Tutje, ai ka vlerësuar se zbatimi i ligjit për të huajt është frymëzim për vendet e BE-s dhe mund të nxjisë dinamika të reja në procesin e aplikimit të Kosovës për antarësim. Tani duhet të ecim përpara. Është mundësi për Serbinë, është mundësi edhe për Kosovën. Sigurisht, shpresojmë shumë se në një moment për fat mirë, Serbia dhe Kosova do të mund të ecin bashkë drejt Evropës. Dialogu është fjalë kyçe këtu. Sigurisht, procesi i normalizimit të marrëdhënieve duhet të zhvillohet dhe tani mund të them se kjo është e mundur. Marrëveshja e 14 marsit e cila u arrit para pak ditësh është e jashtëzakonshme. Është diçka ku të dyja palët u desh të lëshojnë për diçka dhe të mos fitojnë çdo gjë. Ajo tregoi se është e mundur të bisedohet, se është e mundur të arrihet diçka. Dhe kjo marrëveshje është rezultat në këtë proces dhe mendoj se kjo është vlerësuar edhe nga kryqëzitetet e vendeve anëtare të Bashkimit Evropian. Tani është çështje e zbatimit, si palët do ta zbatojnë, por çka kam dëgjuar në deklaratat publike, ka gatishmëri për të ecur përpara në mënyrë shumë konstruktive. Dhuna në familje vazhdon të mbetet njëra nga sfidat më serioze të shoqërisë kosovare, po aq sa angazhimi për ndihmë të viktimave të dhunës në familje. Gjatë vitit 2025, 216 fëmijë nën moshën 18 vjeç kanë raportuar për dhunë në familje në Policinë e Kosovës, ndërsa numri i përgjithshëm i rasteve të raportuara është mbi 2800. Brenda mureve të shtëpisë, aty ku duhet të ndihen të sigurt mijëra fëmijë, gra e burra vit pas viti bëhen viktima të dhunës. Një pjesë e tyre kërkojnë ndihmën e shtetit e disa nën frikë vendosin të heshtin. Rasti i fundit në Lipjan, ku një 5 vjeçar u keq trajtua nga prindrit, ka nxitur reagime të shumta në vend. Megjithatë, dhënat e Policisë së Kosovës dërguar ETK-s flasin për 216 fëmijë tjerë nën moshën 18 vjeçare, të cilët kanë raportuar dhunën në familje vetëm gjatë vitit 2025. Ndërkaq, gjithsej 2836 fëmijë, gra e burra raportuan për dhunë në familje vitin e kaluar. Numri i rasteve të dhunës në familje ka shënuar rënje nga 2547 sa ishin në vitin 2024 në 2509 në vitin 2025, ku vërehet një rënje prej 1.49%, thuhet në përgjigjen e policisë. Sociologët në vend tregojnë se cilat janë shkaqet që çojnë te dhuna në familje. Në qoftë se unë si i ri, të unë është nështrua dhuna, si prind kom predispozita unë që jam dhunus, pastaj problemet ndryshme sociale apo ekonomike, ekzistenciale, cilat krijojnë plasaritje problematika të ndryshme brenda familjes, në qoftë se ato nuk mund të përshtaten apo të zgjidhen, atëherë mund shumë lehtë të shpërfaqet edhe dhuna. Në anën tjetër kemi edhe probleme të ndryshme patologjike, siç është rasti me nënën që kishte probleme të ndryshme psikologjike. Zërdza thotë se shoqëria dhe shteti duhet të reagojnë në rastet kur prindërimi nuk e kryen detyrën e vet. Duhet edhe shoqëria të interesohet dhe të di mekanizmat se si funksionojnë drejt kujdeset, kur në ato momente kur prindërimi çalon dhe nuk mund ta kryej atë detyrën e vet humane dhe ligjore të cilën e ka, atëherë duhet të di cilat janë mekanizmat, cilat janë hapat drejt kujdesit të cilat ja u bojnë institucionet relevanta, qoftë fëmijës apo strehimit të tyre edhe mirëmbajtjes së shëndetit dhe mirëqenies së tyre. Pas rastit në Lipjan, njës të sigurisë thonë se familja dhe institucionet kanë dështuar në parandalimin e rasteve të dhunës.
Duhet të kemi preventiv për parandalim, dhe kush e bën preventivën për parandalim? Entet sociale, pastaj ata e alarmojnë policin dhe policia tek pastaj reagon. Nuk mundet ty policia 24 orë dhe në 7 ditë javës të ruaj çdo shtëpi të Republikës Kosovës. Institucionet janë të ndara. Sipas zyrës së UNICEF-it në Kosovë, dhuna ndaj fëmijëve lë pasojave gjate tek ta, andaj duhet të forcohen sistemet mbrojtëse të tyre. 4 raste të dhunës në familje janë raportuar vetëm të enjtë në Kosovë. Gjatë patrollimit dhe kontrollit në një shtëpi të pabanuar në Varak të Zubin Potokut, njësitë e policisë e Kosovës kanë gjetur dhe konfiskuar armë dhe municion. Në shtëpi është gjetur një armë automatike AK-47 me 5 karikator e mbi 60 fishek, 2 uniformat të kamufluara, pajisje për pastrimin e armëve dhe një granat dore, të cilën e ka tërhequr njësiti i EOD-s, thuhet në raportin 24 orësh të policisë Kosovës. Nga ora 11 do të lirohet rruga nga Prishtina Mall deri në Veternek dhe Anasjeltas, pasi ishte blokuar për shkak se Federata Atletike e Kosovës organizoi garën ndërkombëtare të vrapimit rrugor Kosova në lëvizje. Sot është dita botrore e ujit, sipas vlerësimeve në botë, 1.1 miliard njerëz ende nuk kanë qasje në ujë të pishëm dhe 2.4 miliard jetojnë pa higjenë themelore. Dita botrore e ujit, 22 marsi, ka si qëllim të rrisë vëmendje mbi rëndësinë që ka uji.